Miq të programit Familja 7, jemi me Adrian Van Vactor, I cili është nga Arizona, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe në fakt arsyeja pse I kemi zhvendosur të gjitha gjërat këtu në studio është sepse Adriani është iluzionist, edhe ai do të na performojë disa trike të shkurtra, kështu që qëndroni me ne për të mësuar pak edhe dëshminë e tij edhe mënyrën se si ai transmeton Ungjillin përmes këtyre iluzioneve dhe përmes këtyre numrave. Adrian, mirë se erdhe në studio. Thank you for having me. Faleminderit që më keni ftuar. Fillimisht doja të pyesja pak se si lindi kjo dëshira jote për të marrë me iluzione, si filloi? Well, I was 9 years old and there was a world famous magician in my home city. Kur isha 9 vjeç, në qytetin tim ishte një iluzionist me famë botërore. And I was really, wow, I wanted to be just like that person. And I was visiting my grandparents. Edhe isha I mahnitur, në fakt, doja që të bëhesha edhe unë si ky personi, edhe në këtë kohë isha me gjyshrit e mi. And I asked my grandmother to take me to the library and I got all these books on sleight of hand illusions. Dhe I kërkova gjyshës time që të më çonte tek libraria, edhe mora një libër që më tregonte se si mund të bëja këto truket magjike përmes duarve. And I put together a little show just for my grandparents in their living room. Edhe duke mësuar për tyre bëra një shfaqje të vogël aty tek dhoma e ndenjes përpara gjyshërve të mi. Based on the things I learned from that book, those books. I had several books and duke u bazuar thjesht tek ilustrimet që na shpjegonin ato libra që kisha marrë. And that was what sparked my interest. And so every time I would see a magician or a magic trick, I thought, oh yeah, I want to learn that. The interest kept going. Dhe kjo ndezi në farë mënyre dëshirën time për të bërë një magjistare. Dhe sa herë që shikoja nga këto që ne quajmë magjistar për të bërë që bënin këto trike iluzione, unë thosha që do ta bëj dhe unë këtë. And one day my uncle was with me at a gas station and I saw a trick and I asked him to buy it for me and I bought it. Edhe një ditë isha në një nga këto karburantet bashkë me xhaxhain tim, edhe aty pash një nga këto truket, këto numrat, edhe doja që ta merja, ta blija. And on the back you could order a catalog. Edhe në mbrapa librit, në kapak, në kopertinë, thoshte që mund të blesh një katalog të tërë. And so I ordered the catalog and I ordered several tricks and then I met a magician who was cutting my hair. Edhe në fakt porosita këtë katalogun dhe disa libra të tjerë që tregonin për iluzionet, edhe ishte edhe një nga këto magjistarë në fakt I cili bëri qethje të flokëve të mia. He was obviously better at magic than cutting hair. Sigurisht që ai ishte më I mirë në bërjen e numrave magjik se sa të prerë të flokët. And he invited me to the local Society of American Magicians Magic Club. Madje ai pastaj më ftoi që të isha pjesë e klubit të magjistarëve. And being part of that community is what really launched my career. Edhe të qenë pjesë e këtij komuniteti në fakt ishte ajo që mua më shtyu edhe lançoi karrierën time. Edhe në fakt ashtu si ti vetë përmend e ke nisur që në moshë të vogël dëshirën për të marrë me iluzione, por a mban më ndonjë moment të veçantë kur për shembull ke përdorur këto iluzione, këto truket për të dalë nga ndonjë situatë e vështirë, nga ndonjë situatë e sikletshme, apo edhe për të bërë gallat me miqt në shkollë ndoshta. And you mentioned that you started this since you were a child, but do you remember any of those occasions where you used magic tricks to get out of troubles? The only kind of trouble I was ever in was just the need to be noticed by other people. But one time I did do a trick to con a con artist. Në fakt, të vetmet të lashe që unë e gjeja vetën ishte dëshira për të rënë në sy dhe për të dukur. Edhe prandaj kjo ishte si një telash ku ishim një konkurs midis artistit përkundrejt artistit. He was selling us fireworks. Edhe ai ishte duke na shitur ne fishek zjarr. And he wanted to charge us a higher price and we were trying to get him to go down. Donte që të na shiste me çmim shumë të kripur edhe ne po përpiqeshim të bëni pazar për ta ulur çmimin. And I was just a teenager. Në atë kohë isha thjesht një adoleshent. So I had a little trick with a coin and I gave him a wager. Edhe kështu që unë kisha një nga këto numrat me monedha dhe I dhash një monedhë më të vogël atij. And if I said you can guess which coin I have in my hand and which one you have in your hand, we'll pay the price you want, but if you get it wrong, we pay the price we want. Edhe ideja ishte që ti duhet të gjesh cila është monedha që kam unë në dorë, edhe pastaj nëse ai do ta gjente ku ishte, atëherë do të pagonim një çmim më të lartë, por nëse ai nuk do ta gjente, do të pagonim çmimin që donim ne. And obviously
we paid the price we wanted. E sigurisht që ne fituam dhe ne paguam çmimin tonë që donim. Duam të theksojmë gjithashtu që ti edhe i krishter, besimtar i krishter, dhe në fakt është interesante mënyra se si ke rënë në kontakt me Ungjillin. Mund na tregosh pak kush ka qenë personi i parë që të ka folur për Jezusin? Well, it just so happens a couple of different ways. Ndodhi në fakt në dy mënyra të ndryshme. My first exposure to the Bible and to Christianity was my grandmother in Mexico. Për së pari jam ndeshur me Ungjillin dhe me Biblën nga gjyshja ime në Meksik. My mother was born and raised in a city called Nogales, Sonora, Mexico. Nëna ime është rritur në një qytet që quhet Nogales në krahinën e Sonorës në Meksiko. And so obviously, you know, my mother would visit her family because we were living in Arizona, which is right on the border. Duke qenë se jetonim në Arizona, që është në kufi me Meksikën, ne shkonim shpesh të vizitonim të afërmit nga ana nënës. And so when I was really young, my grandmother would, you know, take me to mass, and I would learn a little bit about Christianity, but only because of seeing the statues and the candles and the priests. And so that was my perception that this was a Mexican religion, a Mexican faith with some guy hanging up there. I didn't know who that was. Kështu që gjyshja ime do të më merrte në mesh te kisha, do të shikoja këto statujat, pikturat, priftin gjërat që do të praktikoheshin aty, dhe në një farë mënyrë kjo ishte imazhi që unë kisha për krishterimin. And she ingrained in me that you should always talk to God at night and always do this. Edhe ajo më bromosi me këtë idenë që gjithmonë duhet të flas me Zotin në mbrëmje edhe të bëj këtë kryqjen. But the actual gospel I did not hear until I was in that magic club. Po Ungjillin e vërtet të plot nuk e kisha dëgjuar derisa erdhi momenti ku isha pjesë e atij klubit që përmenda më herët. The last place you'd ever expect to find Christians at the Society of American Magicians Magic Club is where I met my first born again Christians. Edhe në fakt është vendi më i fundit ku ty të shkon mendja për të dëgjuar Ungjillin, ti je pjesë e shoqërisë ose asociacionit magjistarëve. And you know, they invited myself and my family to church, and so my mother, when I was visiting her on the weekends because my parents were divorced, she would bring me to this church because one of my mentors at the Magic Club went to this Baptist church, and so he convinced me and my mom and my brother and sister to go to church. And so every now and then, whenever I was visiting her for that weekend, we would go to this church. Edhe kështu këta miqtë e mi na ftonin në kishë, edhe sa herë që vinte nëna ime shkoni bashkë me to te kisha, sepse në këtë kohë prindërit kanë qenë të divorcuar, kështu që vetëm nëna bashkohej me ne. And that was the first time I ever responded to the gospel. Dhe kjo ishte hera e parë në fakt kur unë u përgjigja thirrjes për Ungjillin. Edhe në fakt njerëzit mund të çuditen edhe thonë, po si ka mundësi kjo lidhje edhe iluzionist edhe i krishter. Ju si do i përgjigjeshit kritikave në fakt, sepse jam i sigurt që ke dëgjuar shumë njerëz me komente të tilla. Well, I would refer them to, if people were to ask me that and say, how can you be a Christian? How can you be an illusionist or a magician? I would relate them to any other performing art form. Unë do të përgjigjesha këtyre pyetjeve ose skepticizmave të këtyre njerëzve në këtë lloj mënyre duke lidhur artin e iluzionit me çdo lloj arti tjetër argëtues. You know, like an actor. Christians are actors. Për shembull, si ti qenë një aktor, ka të krishterë që janë aktor. It was an actor that played Jesus in the Jesus film. Tek filmi I famshëm I Jezusit ishte një aktor ai që luajti rolin e Jezusit. He wasn't really Jesus. Në vërtet ai nuk ishte Jezusi. And during the crucifixion scene, he didn't really die. Edhe gjatë skenës së kryqëzimit nuk është ai që vdiq me të vërtetë aty. And that wasn't real blood. Edhe ai që u derdh nuk ishte gjak prej vërteti. It was all fake. It was make believe to tell a story. Pra ishte I rrem, ishte për të pikturuar, ilustruar historinë që duhet të tregohet. No different than watching the superhero movies that we all love. Nuk është ndryshe nga këto filmat me superherojnë që ne I kemi gjithë qef. When I was a kid, I loved Superman. Kur unë isha I vogël, kisha shumë qef Supermanin. And there's no such thing as the real Superman. Edhe nuk ka asnjë të vërtetë siç është Supermani që ne po nxjerrim. Just an actor pretending to be Superman. Në fakt ai është një aktor që po shtiret sikur Supermani. And then the effects, the things that we see on the screen is called movie magic. Edhe këto efektet që ne shikojmë në ekran janë këto si efekte speciale ose magjia e filmit. And so I would say I'm no different.
Edhe unë do të thoshe që unë nuk jam ndryshe nga këta. There's no such thing as a real magician. Nuk ekziston kjo ideja e një magjistari të vërtet. I'm not actually a magician. Unë nuk jam një magjistar. They don't exist. Ata nuk ekzistojnë. Only actors pretending to be a mythical character called a magician. Është vetëm një aktor I cili shtiret, pretendon se është ky që ne quajmë mitikisht si një magjistar. So there aren't wizards or magicians or anything like this that is actually real. Pra nuk ekzistojnë këto shtriganët e magjistarët që të jenë të vërtet. And here's the key difference. Dhe ja kush është ndryshimi thelbësor. This art of illusion is a platform of entertainment. Arti I iluzionit është një platformë argëtimi. And it can be used like any other medium for either good or bad. Edhe në fakt mund të përdoret si çdo lloj media, çdo lloj gjëje tjetër, mund të përdoret për mirë, por mund të përdoret edhe për keq. You can make movies that communicate a very bad example and message. Ti për shembull mund të bësh filma që jep një mesazh, një shembull vërtet të keq. You can use a medium like the internet for very bad things. Ti mund të përdorësh një media tjetër siç është interneti për gjëra vërtet të këqija. Or you can use movies, the internet or whatever medium, platform for good. Por ti mund të përdorësh filma, internetin e çdo lloj tjetër platforme mediatik për mirë. And I as a magician, I can lie and try to deceive people into thinking that I have special powers that I don't have. Si një magjistar unë mund të gënjej edhe të përpiqem të mashtroj njerëzit duke u shtirë sikur kam fuqitë mbi natyrshme të cilat unë nuk I kam. Or I can use it for good and talk about truth. Ose unë mund t'i përdor për mirë dhe të them dhe të vërtetën. Mund të na demonstrosh diçka atëherë për ta bërë edhe më të qartë këtë që sapo tham, ndoshta një numër shpejtësie që tregon edhe nga ato që ti përdor më shpesh në për takimet me njerëzit. Yeah, I'd be happy to do a demo. One of I guess the first things I ever learned was doing tricks with money. Është kënaqësi për mua që t'ju bëj një demonstrim të vogël. Gjëra e parë që kam mësuar ose numrat e parë që kam filluar të mësoj është kjo me monedhat, pra me duart. When I was a kid, I really enjoyed playing the video games. Kur isha I vogël, kisha shumë dëshirë të luaja me videolojra. And we had to put money in the machine to play. We didn't have right away, we didn't have the games, at our homes. E në atë kohë duhet të vendosim monedhat e këto makineritë në mënyrë që të luanim, sepse nuk I gjenim në shtëpi lojët elektronike, do të shkonim në sallë lojrash. And I always ran out of coins. Edhe gjithmonë më mbaronin këto monedhat. So I thought, wouldn't it be cool if you could just reach out and just pull a coin right from the air? Edhe ndonjëherë vrisja mendin dhe thosha, do të ishte fantastike sikur unë të thjesht të zgjas dorën dhe të marr një monedhë nga ajri. Great. This is a 50-cent piece. Kjo është një monedhë 50 centshe. You can take a look at it. Ti mund ta shohësh për ta verifikuar. Yes. And it's an ordinary 50-cent piece. Edhe është një monedhë 50 centshe e zakonshme. Would you like to see something else with that? Do të shohësh diçka tjetër me ta? For sure. Yeah, I have here a bottle. It's a water bottle that I picked up from, actually we just came from Germany, so you can examine that. Kjo është një shishe ujë, është e zakonshme, e kam blerë në Gjermani, ndërkohë që po udhtoja për të ardhur këtu. You can see that there's no openings in the bottle except for, of course, the lid. No. Mund ta shikosh që nuk ka asnjë të çarë apo të hapur diku në trupin e shishes përveç hyrjes së saj. And you can see the coin doesn't fit in the Edhe ti mund të mouth. shohësh që monedha nuk mund ta fusësh aty. I'll take the bottle. Now, you can see the coin is, have you seen a 50-cent piece before? Ti mund ta shoh, ke parë më përpara një monedhë 50 cent? Not this big. Not that big, yeah. Now, over here I have a pair of tweezers. These will come into play in a moment. Let me see the coin. Kam këtë kapsën që do ta vendos në punë shumë shpejt. Now, we can go this way, or this way. Entirely up to you. Ne mund ta vendosim monedhën ose nga lart, ose nga poshtë, ose nga fundi I shishes, është zgjedhja jote. Sipër. This way, right here. Wow. You can see the 50-cent piece is now inside the bottle. Ti mund ta shikosh që monedha 50 cent është brenda në shishe. Now, the only way we can get it out is using
the tweezers. Edhe vetëm mënyrë se si mund ta nxjerrësh përmes kësaj kapses. You can see the coin does not really want to come out of there. E ti mund ta shikosh që moneda nuk ka qef dal nga aty. You can see the bottle. Tani mund ta shikosh që është bosh. And of course, if you can put the coin inside the bottle, you can keep the coin. Sigurisht, nëse ti mund ta fusësh atë monedën brenda shishës, atëherë është dhuratë për ty, mund ta mbash. Thank you. Ju përdorni disa nga këto numra shpejtësie apo iluzione edhe për të ungjillizuar të tjerët. Si e shihni këtë, si e bëni këtë lloj forme ungjillizimi? Well, the first idea is to use a platform of entertainment to draw a crowd. Ideja e parë është të përdorësh një platformë argëtimi për të kënaqur audiencën, turmën. And of course, you know, the purpose of drawing a crowd is so that you can gain the opportunity to talk about things that are more important than just entertainment. Edhe sigurisht qëllimi për të mbledhur këtë turmë njerëzish është më shumë se sa thjesht argëtimi, por është për të folur për jetën. And so once you have a crowd, I use the platform of illusion or magic as a subject. Sa po është mbledhur turma, atëherë unë përdor platformën e magjisë si një subjekt. I'm not just performing tricks, I'm also talking about the subject of the supernatural in every program. Unë nuk bëj thjesht truket magjike, por edhe flas për subjektin e të mbinatyrshmës gjatë programit. And depending on where I am and what culture, what country I'm in, I will choose either a superstition or a phenomena that people believe in that culture and talk about it and sometimes even perform it. Dhe në varësi të vendit ku gjendem, ose zgjedh një bestytni, ose një gjë të cilën e besojnë vendasit aty, edhe flas për të ose madje edhe performoj në lidhje me këtë gjë. And so what I do is I try to cross the lines between what I do as an entertainer and the superstitions of that particular community or culture. Kështu që në një farë mënyrë I bashkoj rrugët e këtyre të dyjave të qenurit një iluzionist edhe e këtyre veçantive kulturore. And it causes people to wonder, oh yeah, I wonder if this is real or if is there a supernatural in reality. Edhe kjo I bën njerëzit të mendojnë edhe të manitën fakt duke thënë që a është e vërtet kjo apo kjo koncepti I mbinatyrshmes. And in most cultures, not all, but most have some sort of connection or superstitious belief in the supernatural. Dhe shumica e kulturave kanë një lloj lidhje, një lloj besimi mbi bestytnisë edhe të mbinatyrshmes. And oftentimes this superstition or these beliefs are based on deception and fear. Dhe shpesh herë këto bestytni janë të lidhura fort me frikën dhe me mashtrimin. And so I use that as a sort of a springboard, a launching pad. Dhe unë e përdor këtë në një farë mënyre si një platformë që të më hedh për të biseda ku duhet shkoj. To talk about magic and miracles. Për të folur pastaj për magjin edhe për mrekullit. And now that I'm talking about miracles, it's very natural and appropriate to talk about my personal pursuit of truth and what is meaningful for me in my own personal life. Edhe duke folur për magjin e për këto numra që janë personale për mua, atëherë mund të flas edhe për gjërat që janë të rëndësishme për mua në jetën time. And being an entertainer is it's really amazing how easy it is to connect with an audience. Edhe të jesh një argëtues, siç jam unë, është shumë e lehtë për të lidhur me njerëzit. When you make them laugh, when you make them go wow, and when you tell stories, they relate to you in a dynamic way. Kur ti I bën ata të qeshin, I bën të mahniten mbas asaj, atëherë I bën shumë të lehtë që ata të lidhen me ty në mënyrë të veçantë dhe të dëgjojnë. Jesus was a master of this. Jezusi në fakt ishte një mjeshtër I kësaj. He was able to take cultural problems and tell a story and address these problems, these deceptions. Ai ishte një mjeshtër për të gjetur këto problemet, për të parë këto problemet e kulturës, probleme sociale dhe
i merrte këto duke thënë histori për të ilustruar edhe për t'u adresuar. And since he was telling these parables, these stories, he was, in essence, as a storyteller, he was an entertainer. He was using a platform. Duke thënë këto shëmbulltyra, ai në fakt ishte një farë mënyre një nga këto argëtuesit. Ai po përdorte një platformë, pra po I bënte turmat për vete. So when I became a Christian and I struggled whether I should be a magician or not, I recognized that Jesus was also an entertainer. Edhe në fakt unë isha në këtë kohë kur unë isha duke u ndeshur me disë mendimit që a do të bëhem një magjistar, a do të bëhem një performues, vura re edhe këtë gjë që në fakt në një farë mënyrë Jezusi ishte një njeri që I mblidhte turmat, I prekte turmat, I argëtonte ato. He would engage an audience and draw their attention by telling these parables, these stories. Ai ju trishte vëmendjen atyre, I mblidhte mbas vetes duke I treguar këto shëmbulltyra, këto histori prekse. So Jesus was using a platform, a medium, to engage a crowd by doing storytelling, then why couldn't I also be the same kind of storyteller? Pra në farë mënyrë ai po përdorte një platformë, një lloj medie për të tërhequr turmat, në mënyrë që tregonte historitë e veta. Atëherë edhe unë mendova pse mos bëj dhe unë të njëjtën gjë si Jezusi për të treguar të vërtetë njerëzve. And so when I tell a story of an experience or a place that I've gone and I do a trick to tell that story, it really not only engages the hearts and the minds of people, but also what they see. Pra kur do herë që unë përdor një nga këto platformat argëtuese, jo vetëm që tërheq këtë vëmendjen e njerëzve për të kuptuar, për të dëgjuar çfarë po ndodh, por edhe për të parë atëherë me sytë e tyre aty në skenë. And that gives me permission to say things that a stranger could never say. Dhe kjo më jep mua leje, më jep mundësi që të them gjërat që ndoshta një huaj I panjohur nuk do t'ia thoshte dot. I can transition from the subject of the supernatural to miracles to the gospel very easily without offending people. In fact, I always tell people, I'm about to share something very spiritual. If you want to leave, go ahead and leave. But if you want to stay, go ahead and stay. Dhe shumë e lehtë për mua që të kaloj një bisedë, një tranzicion nga numrat magjik tek mbi natyrshmje tek supersticioni dhe pastaj për të folur për të vërtetën e Zotit. Edhe në fakt në fund I them njerëzve që unë jam duke folur për këto gjëra dhe nëse juve ndjeni të ofenduar, jeni edhe të lirë madje të largoheni nga kjo shfaqje. Amazingly, almost never do people leave. Edhe është e mahnitshme në fakt që pothuajse asnjëri nuk largohet. And this platform of entertainment has allowed me to share the gospel in countries all over the world, some of the most closed countries on earth. Edhe kjo platformë argëtimi në fakt më ka lejuar mua që të ndaj Ungjillin në shumë vende të vështira, vende të mbyllura në botë, ndoshta në vendet akoma më të mbyllura që ekzistojnë. I've been able to share the gospel through my life story in places that a pastor or a preacher would never ever say what I said. Kam patur mundësi të ndaj dëshminë e jetës time në ato vende ku pastorët apo predikuesit vërtet nuk kanë bërë kurrë mundësi që ta ndajnë. So I realized the art of magic wasn't a hindrance to be avoided, but actually a tool that opened doors in ways that I thought not possible. Në fakt, kam kuptuar të kundërtën asaj. Në fakt, magjia nuk është një pengesë, por është një dorë e hapur për të shkuar në vende ku është vështirë të shkosh, ku mund të ndahesh me audienca më të vështira, por ta ndash në mënyrë të lehtë. I discovered this a long time ago, and this visit here in Albania, this fourth visit in Albania, is actually my 57th international tour. Për mua është herë 4 që po vizitoj Shqipërinë, edhe kjo në total bën udhëtimin e 57 që unë bëj ndërkombëtarisht jashtë Shteteve të Bashkuara. Zakonisht një iluzionist ka dhe numrin e tij të preferuar apo numrat disa nga triket e tij të preferuara. Cili është I yti I preferuar që zakonisht e bën me gjithë audiencën? Well, that changes from year to year. Në fakt kjo ndryshon vit pas viti. And I don't know if I ever have one particular favorite, but it usually depends on my audience. Nuk e di nëse do të zgjidhja një të preferuar, por kjo varet shumë nga audienca të cilën unë performoj. Whatever my audience loves the most, that's the one that I will love the most. Çfarëdo që audienca ime të pëlqejë më shumë, atëherë ajo do të jetë ajo që unë do të pëlqej më tepër. Right now, it seems that when I tie my wife Allison up
and this volunteer from the audience is wearing a jacket, and the jacket jumps off of him and onto her, and it's underneath all the ropes that she's tied up with. That seems to be the audience favorite right now. Kohët e fundit jam duke bërë një ushtrim me bashkëshortën time Alison, edhe është që ajo është e lidhur me litar, edhe vjen një person tjetër aty që është vullnetar i veshur me një xhaketë, edhe ajo ja merr xhaketën atij edhe e vesh atë poshtë litarëve, e duket sikur të gjithë e pëlqejnë së fundmi, kështu që në një farë mënyrë ky është triku ose numri më i preferuar për mua. Mund të na tregosh, mund të na demonstrosh disa, sepse unë shoh që ke një gazetë atje, disa nga numrat e tu, pastaj kemi edhe tavolinën këtu që i shoh dhe besoj që do të na performosh diçka interesante edhe për shikues. Yeah, absolutely. I'd love to. This is one of my favorites here because it involves usually a volunteer from the audience, and it also involves the subject of the supernatural, as I was describing before. Go ahead and stand right over here. Më pëlqen shumë ky numri me këtë tavolinë, sepse kjo përfshin konceptin e të mbinatyrshmes që ne folëm. Dhe njëkohësisht merr edhe një vullnetar nga audienca që vjen për të ndihmuar. Now in the show I usually talk about a ghost that is living in my box. Në shfaqje zakonisht flas që ka një fantazm që jeton aty brenda në kuti. Because people are fascinated with ghosts, ghost stories, and can people communicate with the spirit world? Sepse njerëzit zakonisht janë të mrekulluar nga ideja e fantazmave, e shpirtrave. And so I do an effect where the ghost helps me communicate with the spirit, and someone is thinking of a name, and the name appears, and the audience, the students usually freak out. Edhe kam bërë dhe një numër tjetër me këtë që supozojmë se keni thirrur një nga ato fantazmat, edhe ai e shfaq veten këtu edhe të gjithë ato audiencës mahniten nga fenomeni. And I do these things not to convince students that there's such a thing as ghosts. Unë nuk I bëj këto gjëra për t'i bindur studentët, audiencën në tërësi që ekzistojnë fantazmat. I do this to demonstrate just how easy it is to be deceived. Por për t'u shfaqur, demonstruar atyre se sa lehtë mund të mashtrohen njerëzit. And that's what psychics and mediums and spiritualists do. They use deception to mislead people. Këto fallxhorët edhe mediumet, këto që merren me mendjen, leximin e mendjes të njerëzve, këto numra përdorin për të mashtruar njerëzit. And I make it clear in every program that I do that everything I do on stage is accomplished entirely by natural means. Edhe unë e bëj shumë të qartë sa herë që performoj në skenë që këto bëhen me mjete krejtësisht natyrshme, të zakonshme. I don't have any supernatural powers or special abilities or a connection with the afterlife. Unë nuk kam ndonjë superfuqi, ndonjë gjë të fshehtë, ndonjë lloj lidhje me botën e përtejme për të bërë këto numra. Here's what we're going to do. I want to have you hold the corner there and this corner here. Doja që ju vetëm mbanit këto dy cepat e shamis. And just kind of keep it close and follow wherever I go. And I'm going to do the same thing over here. Edhe unë do bëj të njëjtën gjë në krahun tjetër. Now when the mediums used to do this, kur këto mediumet bënin këto gjëra, they would hold hands around the table and the ghosts would manifest themselves by making things move in the room. Ato do të kapnin duart e njëra tjetrës në tavolinë edhe fantazma do të shfaqte veten në dhomë. They would call this a seance. Edhe do ta quonin këtë si një trans. And it took a magician to expose these for deceptive lies. Edhe në fakt kjo do ta ndihmonte këtë magjistarin për të ekspozuar gënjeshtrat. So I do the effect, kështu që unë e bëj këtë efekt to demonstrate për të demonstruar just how easy it is to create this illusion. Se sa lehtë është që ta krijosh këtë iluzion. Go ahead and you can go up, you can see that mund të ngresh edhe ti pak fare cepat e asaj edhe mund ta shikosh. Go ahead and lift up higher if you want. You can look underneath the cloth. Do you see any ghosts? A shikon ndonjë fantazm aty? Yeah. Now the ghosts are very weak. You just give it a little. Zakonisht fantazmat janë pak të dobta, kështu që ti mund t'i frysh pak ashtu edhe. Yeah, just do that with me. Just go. And now we just experienced a ghost. Dhe neve sa po përjetuam prezencën e një fantazme. Okay. Now you get to see from backstage and underneath. Tani ti mund të shikosh edhe nga mbrapa skenës, madje edhe nga poshtë.
And I try to explain to students, I'm not trying to fool anybody. Dhe përpiqem që t'i tregoj studentëve që unë nuk po përpiqem të mashtroj askënd. I'm simply trying to create the illusion of what it would look like if a spirit showed up in a room in a seance. Thjesht po përpiqem që t'i tregoj njerëzve se si do dukej në këtë botën transit, nëse do shfaqej një shpirt. You pull it like that. Whoa. Super. Gjithashtu, nëpërmjet shfaqjeve të tua ti ndan edhe dëshminë tënde personale, edhe këtë e bën shumë mirë me kombinimin e etrikeve dhe edhe dëshmisë tënde jetësore. Mund të na tregosh pak më shumë rreth kësaj se si e bën me publikun, me audiencën. Yeah, sure. You know, in a context of a show, Sigurisht, duke qenë në kontekstin të një shfaqjeje, you're doing all this entertainment, je duke bërë gjithë këto numrat argëtues, and you don't want to just stop and start talking. dhe for a long sigurisht ti time. nuk do që të bësh një pauzë nga numrat argëtimit dhe pastaj të bësh një bisedë të gjatë. So over the years, I've met different friends. One of my friends, Steve, his name is Michael Christian, actually, his stage name. Kështu që gjatë këtyre viteve kam qenë duke takuar disa nga miqtë e mi, një nga ato është Steve, And he came up with the idea of sharing his story while doing a very classic trick with the newspaper. edhe ai erdhi me këtë idenë që ndërkohë që ndanim dëshminë e jetës tonë, të mund të vazhdonim të bënim një ilustrim me një nga numrat klasik të magjisë, që ishte përdorimi i një gazete. And so when I'm doing this in a stage performance setting, Kur jam duke e bërë këtë në një performancë në skenë, I would do it in this kind of fashion. do ta bëja pak a shumë në këtë lloj mënyre. You know, growing up, my parents were divorced when I was 7. Duke u rritur në fakt, prindërit e mi u divorcuan në moshën 7 vjeç, kur kam qenë 7 vjeç. And as any child would be very confused, where is my dad? My dad left. And so I'm with my mom and my little brother and my little sister. Where's my dad? Edhe si çdo fëmijë të kësaj moshe do të ndihesha i çuditur edhe i habitur ku është babai. Isha vetëm me nënën në shtëpi, me motrën dhe me vllajën. And I was the oldest, but I wanted to be with my dad, so I ran away at 7 years old. Duke qenë se isha më i rritur nga fëmijët, vrapova, lash familjen, mamin edhe shkova me vrap për të jetuar me babin. And of course, my mom had to call the police, and they brought me back. Dhe sigurisht mamaja mori telefon policinë dhe ata më gjetën dhe më sollën sërish në shtëpi. And when my father found out that I wanted to be with him, the court battles began. Dhe sapo mori vesh babai që unë kisha dëshirë në fakt jetoja me të, filloi kjo betejë gjyqësore. And my mother, she did not want to fight in court, but she didn't want to lose her son either. Mamaja ime nuk kishte dëshirë që të bënte një betejë në gjykat, por edhe njëkohësisht nuk donte që të humbiste djalin e saj. But she also wanted me to be happy. Edhe ajo donte gjithashtu që unë të isha i lumtur. It broke her heart, but she let me move in with my father. Me zemër të thyrë, ajo më lejoi që unë të shkoja të jetoja me timat. But he already remarried. Por në këtë kohë ai ishte i martuar sërish. And all of a sudden, I was in a brand new family. Edhe krejt papritur e gjenda veten në një familje të re. And it was difficult. Dhe ishte e vështirë. Because
all of a sudden I had 3 new older stepbrothers and an older stepsister. Se krejt papritur u bëra me 3 gjysmë vëllezër edhe me një gjysmë motër nga ana e njerëkës pra. And I had a hard time really fitting in this new family. Edhe i kisha shumë të vështirë që të përshtatesha me këtë familje të re. And the older I got, the more difficult it was. Sa më shumë po rritesha, më e vështirë bëhej. One of the things we would always do is, make fun of each other like most kids do. Një nga gjërat e zakonshme që bënim ishte tallja e njëri tjetrit, siç bëjnë shumica e fëmijëve. But because I was the outsider, I always felt like I got it more, especially from my stepbrothers and my stepmother. Duke qenë se unë isha si i jashtëminat, i huajna të familje, unë isha ai që tallesha më shumë, sidomos nga njerëka edhe nga gjysmëvëllezërit. And my stepbrothers would come up with these nicknames for me. Edhe këto gjysmëvëllezërit e mi vinin me lloj nofka ofenduese. And these nicknames were created because my mother was from Mexico. Edhe backgroundi, arsyeja pse vendosin këto nofka kishte të bënte me origjinën që nëna ime ishte meksikane. So they were very racist nicknames. Edhe ishin nofka raciste. And these nicknames followed me everywhere I went, where in my teenage years I rarely heard my real first name except one of these nicknames. Edhe këto nofka kudo që shkoja më ndiqnin nga pas, që për vite me radhë asnjëherë nuk dëgjoja emrin tim, por dëgjoja vetëm këto nofka që më thërrisnin. So my life began to feel very torn. Edhe jeta ime vërtet filloi të ndiej e bërë copa. And we moved a lot. Edhe ne lëviznim banesë shpesh. By the time I reached high school, I'd already attended 10 different schools. Derisa arrita moshën e gjimnazit, kisha ndruar 10 shkolla. And so it was difficult for me to keep friendships. Dhe ishte shumë e vështirë për mua që të mbaja miqësitë që zgjasin. So at home, I felt very disconnected. I would just hide in my room, sometimes crying, and nobody knew this. Dhe kështu në shtëpinë time u ndjesha sigurisht i shkëputur komplet nga familja dhe nga njerëzit, edhe gjithmonë i lënduar edhe duke qarë në vetvete. And when I was at school or outside the home, I often felt like I didn't have a single friend. Edhe kur isha jashtë shtëpisë, kur isha në shkollë, ndjesha sikur isha krejt vetëm pas një shok. So I grew up feeling very lonely. Edhe u rrita me ndjesinë e të qenurit i vetëm. Like I didn't matter, like I was a second class to everybody else. Sikur isha një njeri i dorës së dytë, sikur s'kisha asnjë farë rëndësie. And then one day I learned a trick from a book. Edhe një ditë mësova një nga këto numrat përmes një libri. And I performed this trick for one of my stepbrothers. Edhe performova këtë numrin përpara një nga gjysmëvëllezërit mi. I'll never forget the trick I did for him. Edhe kur s'kam për ta harruar atë numrin që bëra para tij. And he looked at what I was doing and he just kind of smiled. Edhe më pa atë që unë po bëja dhe më buzëqeshi. And he said, "Cool." Edhe më tha, shumë bukur. Now you might think, "Oh, it's no big deal," but for me that was everything. For him to say "cool," it made me feel important for the first time. Ndoshta për juve nuk do të bënte shumë përshtypje, por për mua ishte e parë që dëgjoja një person më thoshte shumë mirë, edhe kjo më dha ndjesinë që unë kisha vlerë. And in that moment I knew I wanted to be a professional magician. Dhe që në atë moment unë e dija që do të bësha një iluzionist profesionist. Now the home environment was such a challenge. Tani mjedisi I familjes në shtëpi ishte vërtet një sfidë. That at 17 years old I left. Saqë kur bëra 17 vjeç u largova nga And shtëpia. I was with a friend and my father called me Edhe isha te shtëpia një shoku kur më telefonoi I mat. and he was angry. Edhe ai ishte I natosur me mua. And he basically on the phone said, "You're never welcome back in my home Edhe ajo që ai më tha në telefon është që ti si je më kurrë mirë pritur në shtëpi. and you're no longer my son." Edhe nuk je më I mbir. And he said this yelling and angry. Edhe And he më hung tha up këtë on duke me. bërtitur edhe duke qenë I natosur, pastaj më mbylli telefonin. I was devastated. Dhe kjo më bëri të isha I shkatërruar And I emocionalisht. was really embarrassed because I was weeping in front of my friend. Edhe ndjesha në siklet sepse isha duke vajtuar përpara shokut tim. And I was very confused because I told my dad months and months before that I was going to leave, that I couldn't live there anymore, that the emotional and verbal abuse was too much. Isha pak I hutuar në fakt se kisha kohë që ja thosha babait tim që gjithë ky abuzim verbal, emocional ishte shumë, nuk mund ta duroja dot më. Maybe I was just being a wimp, Ndoshta unë po tregohesha thjesht një qaraman, but I got sick of it. po u lodha nga gjithë kjo gjendje. And then as a result, my father disowned me. Edhe si rezultat I kësaj pastaj babai më mohoi mua. And all I could think is, I'm going to prove to that family that I could be somebody. Edhe vetmja gjë që më vinte ndërmend është që do t'ia tregoja asaj familje që unë jam vërtet dikush. Well, 2 years later, 2 vite më pas, almost exactly,
pothuajse fiks 2 vjet më pas. I found myself standing on a stage E gjeta veten time përpara një skene in Las Vegas, në Las Vegas. and I was receiving an award, Edhe aty ishe duke më dhënë një çmim. and I had just won first place in an international stage performing Sa competition. po fitova çmimin e parë në një konkurs ndërkombëtar mbi iluzionet. I started touring all over the country. Edhe pastaj fillova të bëj ture në gjithë shtetin e Amerikës. By the time I was 21, I had performed in almost 200 cities. Në moshën 21 vjeçare, pothuajse I kisha bërë 200 qytete ku kisha bërë shfaqje. At one point in that process, my father called me, Edhe në një farpike të kësaj kohe, I mat më telefonoi. and I was just happy to even talk to him. Edhe isha vërtet shumë e lumtur që kisha mundësinë të flisja me ta. And I couldn't believe it. As we were talking, he just said, "I'm proud of you, son." As nuk mund ta besoja që ndërkohë që po flisja me të, babai më tha, jam krenar që I mbir. Hearing him say that made my whole mission complete. Edhe ai më bëri që të kuptoja që misioni im ishte plotësuar. I was successful. Unë isha I suksesshëm, I had accomplished my goals. People admired what I had accomplished. kisha përmbushur qëllimet e mia, njerëzit admironin atë që unë kisha arritur, And I earned my father's respect. fitova dhe respektin e timati. But as I tell my audiences, especially students, that since that first trick, Por I them audiencës time, sidomos studentëve që nga koha ku bëra atë trikun e parë përpara vllait tim, whenever I was performing, sa herë që performoja, even if it was on a stage or in the living room for my stepfamily, edhe nëse mund të jetë në një skenë apo në një dhomë të vogël për familjen time, when the show was finished, the audience would leave. ku shfaqja mbaronte, audienca largohej. And I was still alone. Edhe unë akoma ndihesha vetëm. Being a magician became like a drug. Të qenurit një magjistar u bën në farë mënyrë si një drogë për mua. I was so starved for attention and a need to belong to something Kisha një uri të madhe për vëmendje edhe për të kërkuar diçka më shumë. that I used to carry things in my pockets everywhere I went. Se që kudo që shkoja mbaja gjëra në xhepat e mi. Not because I need to be a good magician, but because I always was looking for an opportunity for someone to notice me and pay attention to me and care about me. Jo sepse do të tregoja që unë jam një magjistar I mirë, po sepse gjithmonë duhet isha gati për të parë mundësira se si unë të hyja në qendër vëmendjes edhe për të treguar se sa me vlera jam. But it was temporary. Po të gjitha këto ishin të përkohshme. In fact, all the things we pursue in life are very temporary. Në fakt, të gjitha gjërat që ne ndjekim në këtë jetë janë të përkohshme. You know, a good education, a good job, Një good edukim I money, mirë, punë e mirë, goxha para, social status, ndoshta një status social, being, noticed and having good friends and love. të qenurit I dallueshëm dhe I vlerësuar, të kesh miq të mirë, të kesh dashuri. We all search for these things. Ne të gjithë kërkojmë për këto gjëra në jetë. And yet, even those of us who, sometimes the most famous people in the world, admit they're the most miserable. Madje të gjithë ne, madje edhe këto që janë njerëzit më të famshëm në botë, e pranojnë shpesh që janë të miran. As one of my mentors would often say, at one point in America, one of the highest rates of suicide was among successful business people. Në fakt, në një pikë ku bën një sondazh në Amerikë për njerëzit që bëjnë vetvrasje, ato që kanë numrin më të lartë janë njerëzit të suksesshëm të biznesit. Someone once said that in the heart of every human being Dikush tha një herë që në zemrën e çdo qenie njerëzore is a God-shaped vacuum është një boshllëk I krijuar nga Zoti, that cannot be filled by any created thing, që në fakt nuk mund të mbushet nga asnjë gjë që është e krijuar materiale këtu në tokë, but only the Creator Himself. por vetëm mund të mbushet nga krijuesi vet. And as we all ask at some point in our life, why are we here and what does living really mean? Edhe ndonjëherë kur jemi pikërisht në këto pika të pyesim vetes tonë, pse jemi këtu? Çfarë do të thonë jeta jon? One of those magicians at the Magic Club would always preach at me about his faith. Edhe këto pyetjet mbi jetën dhe një nga këto magjistarët që ishi pjesë e klubit ton, ai do të më predikonte për besimin e tij. And of course, initially that's very annoying because my father was an atheist and we had no religion in our home. Sigurisht që në fillim kjo ishte shumë bezdisshme për mua sepse babai im ishte ateist dhe ne nuk ishim rritur me frymën e besimit në shtëpi.
But this magician was my mentor. Por ky magjistar ishte mentori im, trajneri. And I considered him my only friend in the whole world. Edhe e konsideroj atë si mikun tim të vetëm më të mirë në gjithë botën. And I thought, yeah, I know about this Jesus. When I'd visit my grandmother in Mexico, she would always talk about Jesus. Po, I thosha, e di për këtë Jezusin, se kjo gjyshja ime në Meksik gjithmonë për Jezusin më fliste mua. And of course, I thought Jesus was from Mexico. E sigurisht, unë mendoja se ky Jezus ishte nga Meksika. I thought Jesus spoke Spanish. Mendoja se ai fliste spanjisht. And I knew that if I talked about anything religious, my stepbrothers would make fun of me, and so I just didn't want to have anything to do with it. Edhe dija që po të merresha me këto tema, do të tallnin gjithë njerëzit, edhe në veçanti këto gjysmëvëllezërit e mi, kështu që s'doja të kisha të bëja me asnjë gjë nga këto të Jezusit. But then I went to that church and I heard the gospel. Po pastaj shkova te kjo kisha që përmenda më herët, edhe aty dëgjova Ungjillin. And I realized that I was shaping my direction of my life based on deception and fear. Edhe aty u kuptova që po e ndërtoja jetën time të bazuar mbi mashtrimin dhe mbi frikën. Deception because of my false perceptions about who Jesus was. Mashtrimi për shkak të perceptimit tim të gabuar mbi kush është Jezusi. And fear because I was afraid of what my family would think or what my friends would think. I allowed my life to be shaped by those around me. Edhe frika për shkak të asaj se çfarë mendonin familja ime, shokët e mi, pra po e bazoja ndërtoja jetën time mbi opinionet e tjerëve rreth meje. Of all the struggles at home, there was one thing my father always told me. Nga pavarësisht të gjithë këtyre vështirësive që kishim në jetë, ishte një gjë që baba im gjithmonë më mësonte. As distant as we were, pavarësisht se ishim goxha larg njëri tjetrit, he'd always say, I don't care what you do as long as you tell the truth. Ai më thoshte, nuk më intereson shumë se çfarë bën, për sa kohë ti gjithmonë thua të vërtetën. Tell the truth. Thuaj të vërtetën. And somehow that triggered in my mind that I should always pursue truth no matter what happens around me. Në një farë mënyre kjo është ajo që ndikoi mendjen time që gjithmonë të kërkoj për të vërtetën rreth e rrotull me. Çfarë do të ndodh? I discovered this Jesus was a real person. Dhe unë zbulova që ky Jezusi është një person i vërtet. A real person in history. Një person i vërtet në histori. And that he was called the light of the world. Dhe ai është quajtur edhe si drita e botës. And I decided to talk to this Jesus. Dhe unë vendosa të flas Jezusit. And I gave him the pieces of my life. Dhe ja dhash atij gjithë pjesët e jetës sime. And I asked him to make sense of my life. Edhe kërkova që të jap kuptim jetës time. Because he was called the light of the whole world. Sepse ai është quajtur drita e gjithë botës. And that he was no ordinary human being. Dhe ai nuk ishte një njeri i zakonshëm. And that he was supernaturally alive today. Edhe që ai është në mënyrë të mbinatyrshme gjallë edhe sot. And for the first time, edhe për herë të parë, life was finally whole. Jeta ime u bë e plot. Adrian, unë të falenderoj që ishe me ne këtu edhe ndave dëshminë tënde edhe një pjesë të asaj që bën zakonisht në përshfaqjet të tua, ishte kënaqësi të kishim këtu. Thank you, Adrian, for coming here and sharing your testimony and a part of what you do in your shows. My pleasure. Kënaqësia është e ime. Miq të programit Familja 7, shpresoj të keni kaluar një kohë të mrekullueshme në shoqërinë e Adrianit edhe trikeve të tij, edhe dëshmisë së tij të fuqishme që besoj çdo kush ka marrë një mesazh të qartë. Në çfarëdo vendi që jeni, tregoni dhe flisni për të vërtetën. Faleminderit.